Po shkojmë drejt një fshati jo larg Tiranës, rreth 25-26 kilometra. Një banor i zonës ka zbuluar disa gjurmë arkeologjike mjaft interesante, të cilat na i ka dërguar përmes fotografive e videove në rrjetet sociale. Deri tani, këto janë të dhënat e vetme. Çfarë duket nga videot edhe fotot, profesor? Këto janë afora transporti që takojnë nga shekulli 2 para Krishtit deri në shekulli 2 pas Krishtit. Nuk mund të përcaktohen dot me saktësi nga ajo që shikojmë. Kështu që në vend do kemi mundësi për të parë mirë. Fshati Mihajas është pjesë e njësisë administrative Bërzhit, Bashkia Tiranë, dhe ndodhet në zonën e Krabës. Rreth 4 apo 5 kilometra nga fshati, na pret Klodiani, djali që na njoftoi dhe dërgoi fotografitë e videot e realizuara me celularin e tij. Profesori, si jeni? Jeni mirë, si jeni? Po, do më thëmë të ikë kodra, të aty këtu këtë të nari, aty është edhe kodra ku kemi para ato atë muaj. Fshati është të pjesë aty? Po, fshati është në poshtë, poshtë është Mihajës edhe cilë më aty. Sa larë që tu? 4 km, 4 Rruga e vjetër Tiranë-Elbasan ishte e boshtë, por ajo që na çon në Mihajas është një histori krejt tjetër. Në këtë fshat nëse bashkon të gjitha lagjet e tij, Mihajas, Cirm, Qose, Balaj dhe Salakje, ka ende të jetuara rreth 40 shtëpi. Në afërsi të njërës prej tyre, janë gjetur qeramika dhe elementët e tjerë arkeologjik. Ne nuk e dim se çfarë fshihet në këtë vend. Të dhënat e pare janë të rejse, por cili do tjetë rezultati i tyre. Banorë thonë se këtu kërkime arkeologjike nuk janë bërë asnjëherë. Ne do t'jemi të parët. Klodiani na sjell arkën e mbushur me qeramika, tjegulla dhe fragmente të tjera arkeologjike që na pati dërguar. Mundësi një për një herë. Domethënë, shekulli i tretë në shumë, megjithëse kjo vegja është diçka më herët se pjesa tjetër. Edhe atë do shikojmë edhe arkën tjetër. Kjo është thyr këti, është buza. Jo, është buza e nës. Është në këti. Duket se i përkasin periudave të ndryshme, por a mundet të kuptojmë diçka më shumë për mes tyre? Materiali është interesant. Shikojnë që kemi dy periudat ndryshme, një periudat e heshme, periudat antike, dhe një periudat mesjetare, duket nga alfareskot janë përkasin kishës. Këto janë ngurt e peshat e zgjaut, Më thënë, kemi të bëjmë një shtëpi, kemi një buzë pitosi, kemi e në tavoline, më thënë, jemi e ka shumë në fillim të shekullit 3 para Krishtit, me ka i sa duke në këto se ka nevoj për të pastruar. Më thënë, janë të ndryshme, duke të sigur kemi edhe një vullë,
Me gjitha të pastruar të parë më mirë. Po duket se është vull. Po që është duket se janë këto vullat e ishujve të vëdetit e gje. Këtu ku jemi? Thash këtu, po mund të fillojmë nga shekullit, fundi shekullit 4 ose shekullit 3, para Krishtit. Kjo është periuda që shikoj unë tani për tani. To janë gjetur këtu, do më thënë, përreth fshatit, në përtoka ndryshme, diku afër një kodre, dhe ka në vendet ndryshme, do më thënë, por që këto kam bledhur unë, duke parë, kontroluar kodë për qefë në për si përfaqet, do më thënë. Toponimet e vendeve ku janë gjetur qeramikat, tjegullat e muret e vjetër, nuk na thon shumë. Dikund banorët e ruajnë me emërtimin Te Kisha, pjesën tjetër Pullica e Martiku. Shumë pak për të dalë në përfundime. Megjithatë, të dhënat fillestare, ndoshta plotësuese, do të përpiqemi të mbledhim tek më të moshuarit e fshatit. Prindi e kom gjuqi ka qenë Kisha. I veni zhvillu. Për para. Pastaj, erë u bëf shati këtu, pa i vjetër, dhe aho, shumë i vjetër është. Shumë i vjetër. Po kanë armë njerës me këtë kodë demokrazizo. Po kanë armë me aparate për të kërku për fjori, për tjetër gjë, jo. Për të kërku. A, të ato kurë të si që të regonin edhe të moshorit tonë, dhe më thonë gjyshit e sërgjyshit tonë, ato ka qenë kishë për para, qindra vjeqë për para. Ka qenë kish, dikush thot, ka qenë formë kalaje, dikur, ato brezare, tokash, arash, ato mure. Gjitha fshat ne kishim muzeum, edhe kur bëm muzeumin e fshatit, duke mblodhëm plejt e fshatit, më të moshuarit, që sot nuk jetojnë më ato, e të rekojnë emrin e fshatit Mihajas. Këtu në Mihajas pas ka qenë një sunduz, që e quheshin Mihal. Edhe në emrin e këti sunduzit, dhe më thamë, ju emri fshatit Mihajas. Vjen më në dy onë, vjetër, të gjithë vjetër. Nuk i ma me nga plejtë tonët, vjetër. Jo, s'ka rras një i gjithë. Po edhe ka dhe mund tjetë, e më bërë shumë mojë, shumë, mund e shumë, o gjithë në dyondë, o dhej porë, edhe e mund e shumë, më bërë shumë mojë. Si jam përdore, si jam bënë mundë ato, si di. Ky është shpjegimi që japin emrit të fshatit të tyre banorët. Në fakt, Mihajas është një emërtim jo pak i çuditshëm. Nëse kërkon në fjalorin e gjuhës Shqipe, do të gjesh të dhëna vetëm për njërën pjesë të ti. Fjala mih lidhet me punën e tokës, mih tokën, mih misrin, por edhe e mihën shumë, e rahën shumë. Ajo që bie në sy, nëse kërkon në enciklopeditë të ndryshme botrore, është se kjo fjalë Shqipe konsiderohet shumë e vjetër, ajtë sa është e pamundur t'i gjendet, fillesa e qartë. Pjesë të caktuara rreth fshatit Mihajas janë të mbushura me tjegulla, por edhe varreza të vjetra. Ato dallohen qartazi në pjesë të vështira dhe nuk janë pak, përkundrazi. Profesori studion terrenin për të kuptuar diçka më shumë. Materiali arkeologjik që gjendet për qark, materiali mund të jetë shekulli 16, 17, domethënë këto lëvizin të tjegullat që pam,
E keremi është një vjetë që zhëjrit. Profesor, që këtë pak dhe këto? Që ishte tjevu së kjo t'i keni këto. A, është njëta? Po, më ka qene i këshu t'gja e babur këtu. Dhe t'kishte një morë murë, faktë. Mu? Pavarësisht të dhënave arkeologjike, nuk është ky vendi ku do të shtrim kërkimet tona. Objektivi ynë lidhet me një tjetër zonë, atë ku janë gjetur objektet e lashta, të mbledhura nga Klodiani. Fakti që ai ka gjetur lehtësisht në sipërfaqe qeramik, tjegulla, apo objekte të tjera që datojnë mbi 2000 vjet më parë, e bën shumë të rëndësishëm këtë kërkim. Mbi të gjitha tërheqës, çfarë është ky vend? Banorët i thonë te kisha, por ky pohim është fort i mjergullt dhe nuk korespondon me shumicën e objekteve të gjetura dhe që Klodiani na tregoi në filles. Pra objektet nisin nga shekulli 5 para erës sonë deri në mesjet. Do të shkojmë drejt vendeve ku janë gjetur. Janë dy të tillë. Po hym gjithnjë e më thellë në një zonë me spyllit, ku bimësia e dendur e bën jo pak të vështirë kalimin, edhe përmes satelitit që ofrohet online nga hartat e Google, nuk dallohet asgjë. E po kështu, edhe filmimet nga ajri, përveç zonës së pyllëzuar, nuk japin asnjë pikë tjetër orientimi. Disa struktura të para muresh, të fshehura mirë mes gjelbërimit, dallohen më një herë. Megjithatë, është ende shumë pak për të kuptuar më qartë se çfarë është ky vend. Ajo që bie në sy, është se muret nuk kanë shkëputje, nuk janë të shpërndarë, por ndjekin të njëjtën linjë që nga fillesa e rrugtimit tonë. Kemi ecur disa qindra metra, dhe pamja është thuajse e njëjtë. Dikund janë më të lartë, e dikund të dëmtuar shfaqen me vështirësi, por pavarësisht kësaj, linja e murit nuk shkëputet në asnjë moment. Është e gjithë kodra e mbushur me mure të tillë, një pjesë janë natyrorë, por mbi ta janë të vendosur edhe mure në that. E vështirë deri tani t'i japësh një datim të tyre. Fakti që këto pjesë, siç na thon, nuk janë punuar asnjëherë gjatë kohës së komunizmit për t'i kthyer në toka apo brezare, siç ka ndodhur në shumë zona të tjera, ka bërë që gjurmët arkeologjike të qëndrojnë të fshehura mjaft mirë.
madje as arkeologët nuk kanë mësuar për to. Ndaj këtu, nuk kanë ardhur asnjëherë më parë të tillë. Edhe vetë banorët i lidhin me kishën, por tashmë kur kemi ecur një distancë të gjatë krah tyre dhe duke analizuar mënyrën e ndërtimit, është e pamundur të mendohet se këto mure i përkasin thjesht një objekt i kulti. Ktu ka diçka më shumë, më të vjetër dhe shumë herë më të madhe. Ktu pjesa e murit është fare e qartë dhe vjon edhe mtej. Muri vazhdon akoma, është një gjatësi e madhe, nuk e matëm, po të qikojmë pasaj të marim pikat me GPS në fund, ku përfundojmë në fillim. Por, thashë, gjatësi është e madhe, muri ishte në faqen lindore, tani kishtë dalë dhe në kreshtën e kodrës. Është murë mbrojtës? Është murë mbrojtës, afërsisht nuk e matëm do të trashtësi në vendet tjera, po këtu duket sigurisht në bi 2.10 m, 2.50 m. Trashtësia. Kështjele? Ikë me teknikën që ka, me murë të thatë, me gurë të mdhej, me gurë mezatar, si pas gurëve që kanë gjithë rotatë të pathyër, i takonë në periudës prehistorike. Kemi mbi 25 apo 30 minuta që çajmë me spyllit për të ndjekur këto mure. Kjo tregon se si përfaqe e rrethuar është e konsiderueshme. Nuk është një kështjele vogël. Për kundrazi. Në pjesën fundore të saj, ndodhen disa rënoja të vjetra, me sa duket edhe të gërmuara nga ilegalet, të cilat profesori i identifikon me njerë, me një kishë. Është ajo që flisnin banorët, por sigurisht i përket një periudhe shumë më të vonshme, nëse krahason me muret e vjetër që rrethojnë këtë kodër. Edhe pse nuk është e lehtë, profesori përpiqet të mbledh disa të dhëna. Sigurisht në këtë pikë mund të gjykohet vetëm mbi pjesën e dukshme, në ndërkohë që themelet e saj janë plotësisht të mbuluara. Më thënë, është një kala prehistorike, ka nevoj për të bërë dhe një sondazh, në qofë se do kemi fatin dhe gjejmë materiale arkeologike në sipërfaqe për të datuar më mirë. Por nga teknika është e ngjashme të tjerat dhe më shumë mundësi ka që të datohen në periudhën e bronzit të vonë. Kisha i përket një tjetër periudhave. Kisha është ndërtuar brenda mureve të rrethuese të kalas prehistorike, nuk ka lidhje me kalan. Është një kishë mesetare, nga fresku që pam, nuk është një kishë jo e rëndësishme, por është një kishë e rëndësishme për periudhë mesetare. Fshati Mihajas Cirm sot identifikohet si një i vetëm, por në dokumentat e vjetra nuk shfaqet kështu. Në regjistrin Osman të vitit 1431, Cirma përmendet me 10 familje. Ky fshat listohet sërish në vitin 1583, u me sa duket të shtërritur, sepse numëron 33 familje, 20 krishtera dhe 13 muslimane.
Sa i takon fshatit Mihajas, ai në dokumenta në shekullin e 15 nuk shfaqet, të paktën jo me këtë emër. Në vend të tij, renditet një fshat i quajtur Shar, me 45 familje, e që sot ka mbetur vetëm si toponim, thuajse në të njëjtin vend. Emri Mihajas shfaqet zyrtarisht vetëm në vitin 1641, në shekullin e 17, në relacionet e i peshkvit Mark Skura. Në këto dokumenta, theksohet se krye peshkopata katolike e Durrësit kishte në nënvarsinë e saj edhe kishën e Shën e Premtes në Mihajas dhe një kishë tjetër, po të Shën e Premtes në Cirm. Të dyja, me sa duket në atë kohë, kanë qenë të rënuara. Të dhënat janë të pakta dhe përmenden njëjtë, si në vitin 1641, ashtu edhe në vitin 1644. Sigurisht për kështjellën nuk ka asgjë. Është e pamundur të kuptohet se çfarë ka ndodhur këtu. Por është fakt se kështjella nuk renditet as në regjistrat e institucioneve shkencore në Shqipëri. Pra është një zbulim krejtësisht i panjohur më parë. Zyrtarisht. Tull. Mesjetare. Zakonisht tullat mesjetare nuk kanë shumë luster. Janë pjesa këtu? Kjo të fjetë e barit. Fjetë e barit. E kjene njëme është qura tje dhe kanë gjellu fjetë e barit. Mi tulla ka gjurëm bari, ka gjurëm qenësh, mace, kafsh, bakti. Klodiani i tërhequr nga legjendat, por edhe misteri që rrethon të këtë vend, së bashku me të fejuar në ti, e diplomuar për gjeografi, kërkuan të zbulonin më shumë. Ata nuk e dinin sigurisht se për çfarë bëhej fjalë, por muri dhe rënojat e tjera, si pas tyre, diçka duhet të fshihnin. Banorët, siç edhe ne kuptuam gjatë intervistave, kishin shumë pak informacion, dhe kjo e bënte edhe më tërheqës të gjithë të kërkim. Duke qenë këte, do më thënë ne qëtë vejgjel i shikonim këto pjesët e qeramikës ose mbeti qypësh edhe qoftë në për toka bujqësore ndej edhe ka qenë gjithmonë ajo kureshtja që qa mund të këtë qenë ose qa ka pas. Edhe një ditë po mendonim pësët mëse fillojmë nga vendi, nga vendlindja e Klodianit. Edhe filluam avash-avash një ditë ajo erdhëm të xhamia, pastaj do më thënë Klodiani një ditë tjetër, vetëm në fakt, më ka treguar që kishte gjetë një pjesë të murit. Dhe unë u bëra shumë kurioze, thash dua ta shikoj dhe unë atë murin. Në fakt nuk ndoqëm atë murin që kishte rrugën që kishte ndjekur Klodiani, por ndoqëm një rrugë tjetër. Edhe kështu zbuluam një pjesë tjetër të murit. Me shaka Klodiani thoshte, tani do bëjmë çifti që zbuluam kalan, nuk e di se çfarë kalaje, por kjo ishte domethënë. Herën e parë, unë kam parë vetëm muret në pjesën e fillimit, ku jemi futur, edhe kam ardhur direkt këtu edhe kam parë këtë pjesën që është. Kjo ka qenë edhe momenti që kam kontaktuar, dhe më thënë. Kurse pjesën e këtyre qeramikave që i kisha grumulluar vazhdimisht andej nga tokat që janë në poshtë. Tani zonës Tiranës, përveç atyre kalave të prehistorike që ishin zbuluar, si e Bodinit, e Selbës, e Krabës, e Tujanit, tani kemi një të re dhe të madhe, të ruajtur mirë. E vendosur në këtë pozicion, mjaft të mbrojtur, dhe të lidhur me rrugët tregtare dhe ushtarake të lashtësisë, kjo kështjellë nuk ndodhet larg qendrave të tjera të vjetra që rrethojnë Tiranën e sotme. Periudha e bronzit është një ndër etapat më të rëndësishme në prehistorinë shqiptare, siç e përcaktonte profesori i ndjer, arkeologu Frano Prendi. Kjo sepse në këtë periudhë zhvillohet procesi i formimit të qartë
të kulturës dhe etnosit ilir. Periudha e bronzit ndahet në tre pjesë, i hershëm, i mesëm dhe i vonë. Ajo përmbledh një hapësirë kohore, nga viti 3100 para erës sonë në vitin 1200 para erës sonë. Të japësh datime të sakta, pa kryer gërmime është e pamundur, por fakt mbetet se kjo kështjellë që ndodhet në Mihaja Sirm, tashmë duhet studiuar plotësisht për të kuptuar historinë e saj. Si mundet që ka qafër kryeqytetit të kemi një vend të tillë, të pa dokumentuar më parë? Kthimi drejt fshatit vjen sërish me vështirësi, përmes gjelbërimit të hasdisur, por fakti që kërkimi ka përfunduar me sukses, i bën gjërat shumë më të lehta. S'ka ardhë njëri këtej për të parë këto, shu që edhe unë që kësha ardhë deri afër, deri në fshatin kështë një gjithur këtu me ku jemi, më dhe nuk kësha një njoftim që të konoloj, ishte vetë me i fshatra që si kësha parë dhe tani, Sirma dhe Mijajes, ishen pa parë, shu që po si per nuk ke si i gjenë. Pra s'ka padur një dokumentim për fashën t'i vëndit? Jo, nuk ka asin lojt do dokumentimi. Të dhënat paraprake të bëjnë të mendosh se vendbanimi i parë ka qenë kështjela prehistorike. Më pas, a i është vendosur diku më poshtë, si që dëshmojnë objektet e ndryshme arkeologike që profesori vëzhgoj në files. E gjithë kjo zonë për edhe këtyre ullinjve, mira vjeqarë, ende dhe sot, është mbushur me qeramik të shekujve të tretë e të katërt. Në ndërko, që fushat poshtmi, sa her janë punuar, a qerë kanë dëshmuar element të periudhave të ndryshme. Kjo që i gjitha tani, është mokrë. Mokrë? Kjo është burë vulkanik, vjen nga Italia. Dhe na i teritorit i Italisë vjen kjo. Është për i pravurë. Edhe ndërtosh me këto ndërtosh i mokrë. E gjitha mbetet një misteri madh, i turbullt, tërheqës, por edhe krejtësisht i panjohur. Tashmë për të kuptuar të gjitha etapat, do të duheshin kërkime zyrtare në terren, të cilat do të saktësonin gjithçka. Muret qëndrojnë të fshehur mes bimësisë, që dikur nuk ka qenë e tillë. Aty qëndronin banorë, luftëtarë, ngrehina të ndryshme. Sigurisht, është e lehtë që imagjinata të fluturojë larg kur mbështetet mbi fakte. Dhe faktet janë këtu. Të prekshme dhe në pritje që të flasin e tregojnë të vërtetat që ruan ky vend. Nuk është e nevojshme shpesh të shkosh larg në zona të thella për të bërë zbulime të reja. Mjafton vetëm pasioni, dashuria për vendin dhe të ndjekësh të dhënat që ka lënë pas historia. Ky është një rast i tillë. Ndodhemi rreth 30 km nga Tirana. Kryeqyteti është vetëm pak më tej. Dhe këtu ngrihet një kështjellë dhe të dhëna të tjera arkeologjike të panjohura më parë. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.